Provta asaj që cilëson farsë elektorale quajti Sali Berisha raportin përfundimtar të OSBE-dir për zgjedhjet parlamentare të 11 majit në një konferencë posaçme pasi gjetjet e misionit që vëzhgon proceset e votimit u publikuan. Që faktojnë një farsë të vërtet elektorale në 11 maj. Pra janë në Siberi krahasuar me distancën tani. S'janë kërkuar. Në leximin e Berishës, raporti fakton gjithashtu angazhimin e të gjitha resurseve të administratës, një lloj si në partinë shtet. U shuan, thot raporti, linjat e ndarjes partisë nga shteti dhe pushteti. Në kushtet e partisë shtet, kur nuk mund të ketë zgjedhje tjera përveç se farsë. Ju rikthye pretendimeve se qeveria bëri përpjekje për të ndikuar raportin, por tha se dështoi. Su bën përpjekje të mëdha për ta çuar në kalenda. Po jo, triumfoi e vërteta, arsyeja. Duke u referuar shifrave, Kryedemokrati tha se OSBE-dir mbështet teza se zgjedhjet e 11 majit shkelën parimet themelore ndërkombëtare të zgjedhjeve. Qeveria bëri 4500 evente për të hyrë në zgjedhje. Fali 200 milion gjova për të hyrë në zgjedhje. Ka krijuar sistemin e patronëve për të hyrë në zgjedhje. Licenca kanabis për të hyrë në zgjedhje. Pati blerje masive vote. Duke u rikthyer kërkesës për qeveri teknike, Berisha tha se ajo nuk mund të arrihet pa zërin e qytetarëve në rrugë dhe në sheshe. Qeverinë teknike nuk ta krijon kush, po se krijove vetë, po se imponove vetë. Prandaj shqiptarët, nëse duan të votojnë të lirë, të përgatitemi. Kryedemokrati tha se Partia Demokratike do të punojë ngushtë me partitë e tjera opozitare për të siguruar përfaqësim dhe një zë të bashkuar në Komisionin e Reformës Zgjedhore, ku do të përfshihen dhe rekomandimet e OSBE-dir për të përmirësuar proceset elektorale.